është pak a shumë... Këj likuiditet? Do me thëmë për saktimi bëbëllimës. Nga ka ardhur, si e kemi mundësuar? Ti e di kemi folë dhe më përpara i dashuri lirë. Menaxhimi më i mirë. Menaxhimi, po ki parasysh edhe u na ul shumë euro. Na ra me gati 16-17%, edhe ajo ishte në dobi të llogaritjeve të shifrave të borxhit. Pse? Sepse gjysmën e borxhit ne e kemi në lek dhe u forcua leku. Atëherë gjysma e, le të themi, 11 miliard eurove që ne kemi borxh, që është në lek, vlerësohet 12% më shumë. Kjo është arsye pse bie edhe kështu, euro themi na ka dhënë një dorë. Por euro na ka dhënë një dorë dhe jo të vogël. Por ama kemi dhe ato të tjera që ti e përmendë. Administrimin e mirë. Administrim më të mirë. Uljen e po, por informalitetit, të ardhurat buxhetore pak më të rritura. Të gjitha këto është treguesi kryesor që i thot Standard & Poor's tani jo më Shqipërisë. Me ne e ka larë duart sepse me 5.8% rritje ai thot un jam në rregull. Nuk më thot njëri, ore, që oke bërë ti që e vlerësove Shqipërinë. Po, po. A i thot, kujt, atyre që mund t'i japin borxh hua Shqipërisë, vendit tonë, në nivel të buxhetit të shtetit, nga tregjet e huaja. Pra, mund t'a kenë një partner të besueshëm, me pak fjalë. Po, dhe aty është çfarë si thua shërbimi real i Standard & Poor's, edhe për qytetarët që na ndjekin. Pra, në rast se do marrim një eurobond të ri nga ky vlerësim i rritur i Standard & Poor's, do e marrim me përqindje interesi më të ulta. Ky është përfitimi. Pra, në rast se në borxhin publik ne ato përqindjet e interesit i kemi 400-450 milion euro në vit, sepse kaq është borxhi mbi 11 miliard, 30-40 milion euro i kursim në përqindje të ulta vetëm prej këtij vlerësimi. Edhe me një dorë të mirë që na dha ulja e euros. Kalojmë tek tabela tjetër. Ajo po, atë nuk e luam top. Po, kalojmë në tabelën tjetër. Ndërkohë këtu kemi CFMN dhe Banka Botërore ndryshuan me. Pra, duket sikur janë nuk pyesin shumë për njëra tjetrën, po jo, pyesin edhe çka. Kur themi ka ndryshuar mendim, çfarë duhet nën kuptojmë? Që na konsiderojnë që do rriteshim më pak. Edhe u rritëm më fort prej asaj gjë të mrekullueshme që na ndodhi, që ishte turizmi. Kjo është arsyeja pse ata ndryshuan mendje. Në korrik 2023-shin e kishin kosa të ulët, e kishin si parashikim 2.6, 2.7. Hop, kërcyen pastaj, 3.4, 3.6, nuk është shkërcimi pakët, brenda 3 muajve, se që ndolli? Ndolli mrekullia e që nga maj, e deri në shtator, na erdhen turist, sa të, thot populli, sa të hanë qenë, po nuk mund të themi këtë shprehje, sepse neve i mirë presim të gjithë vizitorët e huaj, se na sjellin para. Kjo na sjellin valutë. Dhe mund të themi dhe këtë tjetërën, që për herë të parë në historinë e vendit ton, parat nga turizmi, që është nga shërbimet, i kanë kaluar të ardhurat nga shitja e mallave, nga eksportet. 4 miliardi kemi eksportet për 2023-in, 4.2 miliard i kemi parat e ardhura nga turizmi. Llogaritë se çfarë ndryshimi shumë të fort ka ndodhur. Dhe ky 100 miliard është në turizmin ton, po të na ndihmoj edhe regjia me grafikun e fundit. Po, kalojmë tek tabela tjetër. Ky 100 miliard është në turizmin ton, ja ku i kemi. Shikojmë që sa po e cegu 1 miliard që 1.2 miliard në 2020, ishte viti pa mundur për gjithë. Viti pa mundur. Ram pikjat. Ishim diku tek 3 miliard që 2.9 miliard në 2019, viti më i mirë turistik i lirë, që ku kemi rënë. Pastaj, hop, shkuam ke 4.2 dhe mendojt që kapim dhe 1 miliard tjetër. Viti e ndjeshme, 2020 në 2024, apo 1.2, 5.2. Flitet për këtë vit 5.2, pse? Sepse kemi gati 40% nga pronotimet, nga gjitha parashikimet, edhe nga 2 muajt e parë që pam turist pra, të huaj në çdo qytet të projeksion, edhe për 2024, për verën 2024. Tem me plot gojën dhe këtu do jemi, pastaj sërish flasim së bashku, edhe në janar të 2025, 5.2 miliard nuk na i heq njerëj. Qartë. Do zoti që ana e politike të mos na dëmtojë. Ke parasysh se gjithnjë nga ndonjë ato piruetat e tensioneve artificiale në politikë nuk i bëjnë mirë turizmit. Tashmë që kemi edhe një partneritet të mundshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe këtu i referohemi investimit në Sazan, besoj se folëm gjatë në kujtohet edhe shpresojmë realisht që të mirë, të shëndetshme. Të mos jemi aq sa kemi qenë më përpara shumë të cënueshëm. Qartë. Zotë Çoçoli, ne do ta vijojmë bisedën, do të mbetemi sërish tek ekonomia, do të ndjekim disa minuta publicitet dhe në bisedë do ta bashkohet gjithashtu zoti Florian Salaj. Vetëm pas pak.